skeni teatrale, do të zhvillohet me katër dhe kjo pikë teatrale do të zhvillohet me katër skena. Skena e parë që do të fillojmë tash rishtazi, ka të bëjë me ushtarë vullnetarë të cilët kanë shkuar vullnetarisht, janë bashkangjitë ushtrisë shqiptare të Kosovës në Shqipëri, ku janë bërë përgatitjet e tyre për të hyrë dhe të bashkangjitur të tjerëve në frontin me armikët në Kosovë. Pra, skenën që do ta shohim tani pas disa çasteve zhvillohet në Shqipëri, një natë para hyrjes në Kosovë. Ushtarët të përgatitur presin urdhrin dhe lejen e provave ushtarak të UÇK-s për të bashkangjitur luftës për liri. Juftoj ta ndjekim bashkërisht. Gatitu! Majta së të! Fora mësht! Dëllo! Gjofta së të! Gjofta së përshetet! Zoti komandant, toku në me tre është i ka që me do vetime. Përndes. Gadi i tu, vend që të sonë, të ndëruar ushtarë, ju përgëzojnë të gjithë dhe për suksesin që keni treguar gjatë stërvitjive. Ju keni kaluar të gjitha ushtrimet të nevojshme. Andaj ju njoftoj se me urdhën të shtabit të përgjithshme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, togu juaj që është nesër do të udhëtoj për në Kosovë, për t'i bashkangjitur forcave të ushtrisë shqiptare në betejë. Si pas rregullores të ushtrisë shqiptare të Kosovës, çdo pjesëtar i saj para se të rallitet në luftë, duhet ta bëjë betimin. Andaj si që i ka njoftuar Togeri, togu juaj sot do ta bëjë betimin. Betimin unë do ta lexoj para jush, ndërsa ju do të përsëritni. A u kuptuam? U kuptuam! Unë si ushtari ushtrisë shqiptare të Kosovës. Unë si ushtari ushtrisë shqiptare të Kosovës. Betohem se do të luftoj për shlirimin e tokave shqiptare dhe bashkimin e tyre. Betohem se do të luftoj për shlirimin e tokave shqiptare dhe bashkimin e tyre. Do të jem për herë ushtar besnik. Do të jem për herë ushtar besnik. Luftar i denjë të lirisë. Luftar i denjë i liris. Vigilen, guzimtar dhe i disciplinuar. Vigilen, guzimtar dhe i disciplinuar. I gatshëm që në çdo kohë. I gatshëm që në çdo kohë. Pa kursyer jetën time. Pa kursyer jetën time. Të luftoj për të mbrojtur interesat e shenjta të Atdheut. Të luftoj për të mbrojtur interesat e shenjta të Atdheut. Nëse shkel këtë fetim, nëse shkel këtë fetim, dhe të ndeshkohem me ligjet më të ashpra të luftës. Dhe të ndeshkohem me ligjet më të ashpra të luftës. E nëse të rraltoj, qofti humë për gjaku im. Qofti humë për gjaku im. Betohem! Betohem! Shëpër, me rështarën të pajis me gjitha gjërat e nevojshme dhe me njërë që të jenë të gashëm për nesër për në Kosovë. Sjërë në zëti komandant. Ka di i të! Jo thas të lep, para mësht, në përpore, në përshin, në përpore, në përshin, do t'juftohet për liri, do t'juftohet për liri, në përshin e buk pangron, në përshin e buk pangron, do t'juftohet për vendit ton, do t'juftohet për vendit ton. Besa, bes, besën e këndzane, besa, bes, besën e kemë dhane, për Kosovë, jetën doj me dhane, për Kosovë, jetën doj me dhane, ku mjenis moj, lulja me ere,
Të përmendët se artistët që janë duke performuar nuk janë artist profesionist, janë amator, por është shumë më rëndësi të dihet se një prej artistëve këtu është vetë veteran i ushtrisë qirimtare të Kosovës, në fakt dy PUÇK-ve dhe komandanti asoj të dytës, të cilën do ta zbulojmë më vonë, kurse tani jemi duke përgatit këtu pas perdeve skenën e dytë, dhe skena e dytë paraqet pas disa javësh, pra skena e parë ishte duke hyrë nga Shqipëria për në Kosovë, dhe pastaj skena e dytë është pas disa javësh, kur vetëm se kanë hyrë në Koshare. Koshare, si që dini, është një ndër vendet apo fronti më i flakë i ushtrisë qendrore të Kosovës, dhe kjo është një përditshmëri sekuencë e ushtarëve. Ta ndjekim së bashku. Himni i Kosovës, kur ka rap ushtrimi i Kosovës, jam bashku qytete ka tu. Amen.
është merë është kemë në bukë të menja se u duke. Mirë se ke orë, cëllë jeti? Mirë se në ke orë, dhe. Mirë se ke orë, cëllë jeti? Prenë mirë se ke orë. Mustafa, merë e përë në shkodë të më. Merë e përë në shkodë. Arben, hëllë ti me mu, se ti dhe ti është shkodër të tuve, se tu është rektër, se e përshësi. Shabri edhe Presheva. Arbinë në kohërë në shumënije, keni pëtës. Ja, bjamë në qëtë djallin një. O që shë vodan në gjojë, gjojë. E shumënija? He, më shë po, shabërës. Me lakë në shekat, putë e nëzët, mitë në Gjermënije, e me orë të mitë të smalë, mitë të shloqë. He, pritë me patri jo, prapërë, he? Mi të ndi në orë, se këtë këtë vetë orë për Belgjike. Unë jam orë për Belgjike, së unë jam patriot, u du me te këra plej. U pritë a zembeta, bre! Ja, me shfar a zembeta sa të roa. Bura dhe e lëpë që të shkjetë mi vëra, sa i vëkën për se gjojshë, nesë pa ushtë e lëpëshëm. Në shmë ishë një gjithë, e ku një gjithë që s'ka dëgjohë mi avit. A këshyre ka, 2 metra moshë, dhe pra mi gju more rrë. Në ma zërët mi avut se mi rrë. Allah e zi që ma unë përë, s'ki i e i pasja më të rrë. Ja, me shnet i bojë që t'esha të dekës, se fort i e ju pasja. Sa ka dalë mëre. Fosën e pasja mi të t'esha. A, mëj preshet, gjenazë e mirë po. Që pesë edhe që fili pa jeshe. Po të si kështë djetë barben? Po, së mund është i përkërë. Po se nga një atë farë përsharetit, se aje me koni mirë, si kështë tonë ati ka i të është djetë qatë, po aje t'i shumë. E t'ja t'ja t'ja. Do, shëngëm një dorë, po zëmë gëmi. Vesë që e beje sa kështë në veshë, si do një formë, t'i ishë, po t'i lartë dheke se ka. Po t'ja më mësë këtë në më këtë bukë, se na që t'gjyë, t'i s'kena hapër. Hane t'ja më satë mundi, hane kre. Se aje t'urë për Gjermanisë, që atje kur të prone ka qenë në dine. Kur të të në shkojnë moj, ashtu shtu e Gjermanisë, të janë kona fërë dë njera. Po dhe se pas bukë këtë edhe më kaj sigurë, vja se kaj sigurë, vja se kaj sigurë. Ullo! Ullo! Pas! Kine pas! Tigri lengro për bjeshka. Tigri lengro për bjeshka. Tigri prani bjeshka. Tigri, shkine të të përpikje të mua me ju. Në imajtë të proni. Kemi në vojë për përfërcime. Tigri, kemi në vojë për përfërcime. Djem, qënë në shëtë në dhjetë. Me një orim, fishe, bu me tesh, me dhe një të përgjërë. Ishte përdiqëmëria e ushtarëve tonë të ushtisë gjimtarët Kosovës. Ata gjenin në kohë edhe për humor, edhe për shoqërim, edhe për kanë, edhe për të gjitha vetëm e vetëm që të kalojnë së bashku të vitin, moralin dhe ti balafaqojnë ma një. Skena e tretë është skenë pak më e rëndë dhe është skenë e cila zhvillohet konkretisht në front, pra e mëtimet, pra për rrët me armiko, ta ndjenim të rrët.
Cindra metra larg nga ushtarët ton, kishte filluar të tërhiqet duke e pranuar kapitulimin të nënshmuar. Ta ndjekim së bashku. Kosova e lirë.
dëgjues të dashur, tani po lexojmë shënimin politik nga Kosova u largua antihistoria. Dje pas dite e misioni paqësor KFOR shpalli zyrtarisht larg. Je po është nuk jenë, sigur. Ka për tjetë atë. Hame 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 hame. Oj, Kosovë, tjefti rije, do t'kun shpije, mi bajrak, u qekejat paska hije, për atë dhe poter të nxak. Por luftojnë djemë të Kosovës, prej Drenicës ma Gjakovës. Por luftojnë djemë të Kosovës, prej Drenicës ma Gjakovës. Për diri nuk jam kale, jam ushtar në u qeke. Prespas brezine këto votra, jam i lartë sa vetë Evropa. Prespas brezine këto votra, mi lartë sa vetë Evropa. Jo se shoj mas, një plam toke, dy gjit plam per nane loke. Se këtu jam dem baba dem, për Kosovë jam shpirtin tem. Se këtu jam dem baba dem, për Kosovë jam shpirtin tem. Kush është pushkes, është shqiptar, ta mbrojmë të rendin, plambe, plambe, se këtu janë dem baba dem, për Kosovë e shpirtin tem, se këtu janë dem baba dem, për Kosovë e shpirtin tem, për Kosovë, për Kosovë, për Kosovë e shpirtin tem. Lilianar, në këtë skenë, në më ngojnë flamurë i Amerikës dhe flamurë i Napës. Që t'ja shprejnë panimderin në tërë që në është në ka shfarosja. Po a këtë kamë në Kosovës të zhjëzë bashku, ta përshëndesim. Gjohë pas përshëndet! Që e kishim përgatitur sonë të enka së përju dhe skenaristi Islam Brahimi pra është një prej veteranëve të ushtrisë qindarë të Kosovës dhe ka bërë këtë në bashkëpunim me regjisorin e një njohur që vepron këtu në Suedi Adrian Burhan Morina i cili është autori disa libri, disa filmave që kanë marrë edhe për masa internacionale i cina i është autori të. Pra, kjo ishte një sekuencë, apo disa sekuencat të luftës, të shlirimit, se si Kosova ka vuajtur dhe ka vuajtur sakrificë për të arritur këtë pavarësi të cilën na po e festojmë sot.